Ylveri i përskuqur u zhduk matan largësive, mbi kreshtat e flagëve në përshi. Matan largësive u zhduk e për flakur çamria dhe të gjitha rrugët tona stërgjëshore. Në kulotat e braktisura kulosin rufet, ullishtet e pavjelura gjmojnë si dalë në përbregore. Dhe kudo, do ka qame mbuluar nga ret, rënkone mbytur në gjakë lot, e mbetur shkret, e mjerë, pasop. Na e tregojnë drejtimin plumbat që vërsholejnë në rësirë, na e ndryshojnë rrugën flakët që gjithë tokën kanë përpirë. Pas shpinave tona, për plas tufani dyrë të shkallmurë të shtëpive, dhe rrugët zgjaten e zgjaten në veri. Ne, popull muhaxhir, ecim në përshi, lam të mirë qamërishëm.